Një hulumtim të bërë nga qendra për studime të avancuara FET dhe Save the Children në vitin 2016 me 1301 fëmijë të moshës 9 deri në 15 vjeç në Kosovë doli se 97% prej tyre e përdorin internetin, ndërsa 71% e përdorin atë çdo ditë ose gati çdo ditë. Statistika tregojnë se 27% e fëmijëve të anketuar kanë parë përmbajtje pornografike, derisa 43% kanë kontaktuar me persona të panjohur përmes internetit. Po ashtu, 28% e fëmijëve kanë përjetuar cyberdhunë, ndërsa 18% kanë pohuar që zihen në shkollë me shokët, shoqet për shkak të asaj se çfarë ka ndodhur paraprakisht në internet. Jon Bakiu, nxënës në shkollën Fajkonica, tregon se sikur bashkëmoshatarët e tij, edhe ai përdor internetin mjaft shumë, mirë po për informacionet që i duhen dhe jo për kyçe në pamje të padëshirueshme. Personalisht internetin e përdori deri në 5 orë të zinëtës, pas e ato unë me shqytu shumë në sendin ndryshme, unë me marë informacion për detyrat shtëpis, për informacion që më interesojnë nga bota, unë me komuniku me shokët, shoqet, prendrit. Joni mendon se fëmijëve nuk duhet të undalohet përdorimi internetit, por se duhet të ketë masa për mënyrën se si e përdorin atë. Fëmija është i interesuar në shumë gjëra ndryshme online lojra, edhe gjitha këto lojra disa prej tyre mund të jenë shumë adiktive, do të thonë që të heqin shumë edhe nuk e lojnë e bëmë një borg me lojra online, edhe kështu që fëmijët nuk mund më pas koncentrimin jetën e tyre reale, sociale e kështu, do të thonë se ja shumë koncentrum jetën kompjuterike. Dhe për këtë arsye është shumë e keqe dhe duhet roli i prindëve, i shoqërisë, do të thonë që këto ndikojnë te personaliteti edhe çka bën fëmijët, do të thonë. Në një anketë të shkurtër dhe jo pretencioze të realizuar nga Kosova Live me 10 prindër, doli se shumica prej tyre nuk i kontrollojnë fëmijët gjatë përdorimit të internetit. Po ashtu, shumica prej tyre i lejojnë fëmijët që më shumë se 5 orë të qëndrojnë në internet. Teuta Zymeri, drejtoresh në Qendrën për Studime të Avancuara FET, rrëfen se postjerash, përdorimi i tepruar i internetit mund të përcillet pas problemeve fizike, aq më tepër edhe me probleme psiqike dhe emocionale. Është cyberbullying apo cyberdhuna, e cila është shumë e shprehur ndër moshatar mes të fëmijëve, është po ashtu edhe shikimi i përmbajtjeve të papërshtatshme për moshën e tyre, është takimi me njerëz të panjohur, gjithashtu është një rrezik me cilën përballen fëmijët gjithkohon në botë, po edhe në Kosovë. Pastaj mund të themi është edhe përdorimi apo mos ajo që ata nuk dinë mirë ti përdorin parametrat e privatësisë në rrjetet sociale dhe i bëjnë shpesh profilet e tyre të publike dhe të qasshme për gjithë kënd, është një rrezik në vetë në të cilin përballen fëmijët. Ajo më tej tregon si kjo ndikon mjaft negativisht në shëndetin mental të fëmijëve. Por nëse një fëmijë shikon pamje pornografike, ndikon negativisht në qoftë në shëndetin mental ose emocional të fëmijës, promovon me një farë formë edukimin e mirëfillt seksual, pastaj është një falsifikues për dashurinë e vërtetë. Mund të themi se mëson argëtimin e vojzave të rriturve që të jetë në formë themin dëshirueshëm për fëmijën, ruan imazhe të cilat mund të fiksohen gjatë të jetës së tij në mendjen e tij dhe mund të shkaktojë edhe përdorimin ose gjëra të tjera të cilat janë të paligjshme. Interneti shpeshherë ka shkaktuar edhe konflikte në mes të fëmijëve. Shumë biseda në internet kanë rezultuar edhe me përleshje në shkolla. Në anën tjetër, sipas disa të dhënave të dërguara nga policia e Kosovës për Kosova Live, vetëm vitin e kaluar në shkolla dhe në afërsitë të tyre janë raportuar gjithse 166 raste të personave me lëndime të lehta trupore dhe 27 me lëndime të rënda, ndonëse nuk të saktësohet se cilat ndërlidhen me përdorim të internetit.
Policia e Kosovës thotë se në lidhje me këtë çështje kanë mbajtur edhe ligjërata me fëmijët. Gazmir Hapqiu, menaxheri sigurisë së cilësisë në Kaktus, për Kosova Live thotë se shpeshherë harrojnë se çështjet tona mund të keqpërdoren dhe të jemi viktima të hakerëve. Krimet që ndodhin në jetën reale, pjedhjet, po ashtu ndodhin edhe në botën e internetit, pra botën virtuale. Edhe na duhet të kemi parasysh se kur kalojmë rrugën, shqyqojmë anash mos e kemi ndonjë vetur. E njëta gjë ndodh edhe në internet, çkado që na kërkojmë ndonjë faqe apo shkarkojmë ndonjë aplikacion, na duhet të kemi parasysh se ku është burimi i këtyre informacioneve, nga e marim na dhe cilat informata jemi duke i transferu ne në këto burim. A i tregon se ka raste kur me redirektim nga një aplikacion apo me shkarkim të ndonjë fajli, dikush mund të qaset në pajisje tona dhe ato të kesh përdore. E si pas ti, risku më i madhë është fjedhja informacioneve nga pajisja jonë dhe qasja në kamerë të pajisjes dhe më tej kontrolimi ti.